Përshëndetje vetë! Ktheu ku ishe moj fish idiote! Ah! Morf? Topat lazer janë çaktivizuar, zoti kapiten Jimmy! Nuk ishte dhe që vështirë. Doktor! Doktor, zgjohu! Kam marrë hartën. Punë e paqme, Piciruk. Vërtet një punë e mirë. Faleminderit që na tregove rrugën, Piciruk. Hajde këtu, ti top metali e ndyrë! Jo, fytyrën, jo! Ti je njësoj si unë, Piciruk. Nuk pranon të humbasësh. Ë, ë. Mm. Hape! Unë do ta bëja. O Zot, çfarë po më shohin sytë e mi të shkretë? Oh, Lidheni mirë dhe lëreni me të tjerë derisa... Oh. Nëse dëshiron hartën, Duhet të më marrësh me vete. Do t'i marrim të gjithë. Çdo gjë në rregull, Morf. Çdo gjë në rregull. Jimmy, nuk e di ti, por unë po filloj të shikoj jetën time të më kalojë para syve. Të paktën, besoj se është jeta ime. A kam kërcyer ndonjëherë me robotin e quajtur Lupe? Ben, shh. Ende nuk kam mbaruar, mos u shqetëso. Po afrohemi djema! Ndjej erën e thesarit të çmuar në horizont! Ku është ai? Unë nuk shikoj asgjë, vetëm një mal të shkretë. Çfarë po ndodh këtu, Piciruk? Nuk e di. Unë unë nuk po e hap dot më. Si nuk e Nuk duhet ta kishim vënë veshin te Picirukut. Të këshilloj ta vësh prapë në punë atë gjënë dhe madje shpejt. Çfarë është kjo? Oh. O Zot, ki mëshirë. Mjergulla e lagunës? Po kjo është në qendër të galaktikës. Një derë e madhe që hapet e mbyllet. Pa të shohim pak. Humnera kalaniane. Porti hapësinor i Montresorit. Pra kështu e përdorte Flinti këtë. Ai e përdorte këtë port për të vjedhur gjithë pasuritë e universit. Po ku dreqin e ka fshehur pra? Ku është fshehur ai thesar i mallkuar?